Numri i zjarreve këtë vit ka qenë më i madh se një vit më parë. Një gjë e tillë u bë e ditur gjatë një mbledhje të Komisionit Mbrojtjes Civile në prefekturën e Qarkut Shkodër. Prefekti i Qarkut Majlinda Angoni u shpreh se pavarësisht rritjes së numrit të zjarreve, ndërhyrja e emergjencave dhe njoftimet nga vrojtuesit e pyjeve kanë qenë më efikase. Situata e zjarreve këtë vit ka patur një numër të rritur zjarresh, është edhe si rezultat i ndryshimeve të kushteve klimaterike. Këtë vit ne kemi patur një menaxhim më të mirë të rasteve, kemi patur një numër më të shtuar të penalizimeve për sa i përket dëmtuese dhe zjarrvënëse të qëllimshme. Në këtë vit ne hym me të gjitha strukturat e mbrojtjes civile në të gjitha bashkitë të formuara dhe të konsoliduara. Tashmë në fund edhe bashkia e Shkodrës është strukturuar, është rritur ndjeshmëria vrojtusave për të dhënë sinjalin e parë. Ndërkohë bashkëpunimi mes institucioneve ka funksionuar më mirë se vitet e kaluara, u shpreh prefekti Angoni. Është rritur subsidiariteti, ndihma që ne i japim ndërmjet njëri tjetrit bashkive në situata zjarrit, koordinimi i mirë që kemi me Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile dhe reagimi menjëhershëm në disa raste specifike, mobilizimi i vetë të strukturave të mbrojtjes civile të bashkive për të dhënë reagimin e parë, duke mos pasur nevoj për thirrjen e trupave ndihmëse. Pavarësisht se numri i zjarreve ka pësuar rritje, sipas shefit të emergjencave civile Pëllum Dani, goditja e zjarrvënësve nga policia vendore e Shkodrës ka qenë më e lartë se vitet e mëparshme. Goditja e zjarrvënësve të qëllimshme nga drejtoria e vendore e policisë së Qarkut evidentohet si më suksesshme në 4 vitet e fundit. Nëse i referohemi vitit 2023, ka pas 15 raste të referuara në prokurori, nërsa gjatë i vitit ka 55 raste. Për zjarrvënjet qëllimshme janë ndaluar gjatë vitit 2023 11 raste, nëse mund t'i quaj, dhe nërsa për vitin 2024 janë 35 raste të ndalimit të personave të kundërligjshëm. Në pyje dhe kullota janë 13 raste për 2023-in, 38 raste janë për 2024-in. Gjitha këto masa kanë ndikuar si një nga faktorët kryesorë në paralajmërimin e rasteve dhe apo zjarrvënieve të qëllimshme. Rrisi dhe karakteristike këtij viti janë shfrytzuar 100% kapacitetet lokale, resurset njerëzore dhe logjistik që ka secila bashki dhe në nivel qarku. Pjesë e këtij takimi ishin edhe përfaqësues të bashkive. Kryetari i bashkisë Vaudejës Kristian Shkreli tha se zjarret e dhatje kanë qenë më të shumtë, por pa pasoja fatale. Për sa i përket zjarreve, siç e dim, kjo periudhë ka qenë shumë e ngarkuar. Kemi pas shumë zjarre dhe dëmtimet janë konsiderueshme në përpyje, por fatmirësisht nuk kena pas problematika në banesa dhe në njerëz. Në këtë mbledhje të Komisionit të Mbrojtjes Civile u kërkua që bashkitë përkatëse të marrin të gjitha masat e duhura për të qenë në gatishmëri në rast të rënjes së zjarreve, me qëllim minimizimin e dëmeve.